Të gjithë ata pjesëtarë të kësaj tryeze që kanë patur durimin të qëndrojnë deri në këto momente, mbi të gjitha dhe mediat, sepse e shohim që pjesa dërmuese e mediave është larguar pasi mbaroi fjalën paneli i parë, i cili na bëri të mendojmë derisa erdhi momenti që foli në fakt zoti Xhemollari, zonja Voko dhe zoti Krasniqi. Mua më bën të ndjehem sikur unë kam garuar në Danimarkë apo në Norvegji në zgjedhjet e 11 majit. Jam drejtues politik i qarkut Tiranë, kandidat për deputet në këto zgjedhje dhe vetëm lidhje me realitetin në Shqipëri nuk ka patur fjala e drejtuesve në panelin e parë në raport me zgjedhjet e mbajtura në vendin tonë. Do doja që të ishte këtu dhe zoti Dumani, të flisnim për suksesin e task forcës së ngritur nga SPAK-u për krimet zgjedhore, për bilancin e kësaj task force dhe për rastet konkrete që ai përmendi. Jam i habitur në të gjithë fjalën, mund të bie dakord me përfaqësuesen e Komitetit Helsinkit, por më bëri diçka përshtypje, thatë që prokuroria e Elbasanit ka bërë një punë e cila ju ka impresionuar. Zonjë, për çfarë? Suel Çela, sot një ndër narkotrafikantët më të mëdhenj të Europës, qëndron në Elbasan, e din të gjithë që strehohet në Elbasan, ka deputet caktuar që i kemi bërë publik, që i ka sponsorizuar në qarkun e Elbasanit, dhe as prokuroria e Elbasanit nuk guxon të bëjë as edhe një denoncim, të zbatojë detyrën. Po flas për institucionin, po flas për institucionin, po flas për institucionin e prokurorisë së Elbasanit. E njëjta gjë, e njëjta gjë, ju kishte impresionuar puna e prokurorisë së Elbasanit. Zoti Këlliçi, u përmend një rast i caktuar, për një rast të caktuar, ju mund ta zgjeroni. Patjetër, por jam në drejtën time. Zonja Skëndaj përmendi një rast të caktuar. Edhe unë po përmend një rast të caktuar. Dhe e njëjta gjë vlen edhe për drejtuesin e policisë shtetit që më bëri të mendoj apo më ktheu në memorie dokumentaret e kronikave të lajmeve të viteve 70-80 në kulmin e diktaturës, ku flitet për suksese imagjinare. Për çfarë policie shtetit është folur? Në datë 11 maj, në orën 17:00, unë drejtuesi politik i qarkut Tiranë, live para mediave, kam denoncuar një zyrë elektorale të padeklaruar, live para mediave. Kam telefonuar policinë e shtetit në numrin e saj zyrtar, duke u vetidentifikuar si Belind Këlliçi, për të paktën 6 herë. Është dashur mbi 90 minuta dhe 6 telefonata që një patrull që qëndronte rreth 50 metra larg nga vendi, nga rruga Marko Boçari, ku ndodhej zyra e padeklaruar e Partisë Socialiste, pronësinë e cilën e mori ish zëvendës kryeministri Erion Braçe, që erdhi në vendngjarje, shoqëruar nga një person me precedent kriminal që u denoncua live para mediave, të vinte në vendngjarje. Kam telefonuar zoti Dumani, për cilin në aspektin personal nuk kam asgjë, dhe madje hy ke ata persona që kam besuar forcërisht ke institucionet e reja drejtësisë dhe madje ke prokuroria e posaçme, se nëse nuk do të ishte kështu, nuk do të kisha depozituar në mbi 2 vite rreth 12.000 faqe materiale, prova dhe fakte për krimin, korrupsionin në vendin tonë, mbi të gjitha për aferat më të mëdha korruptive në vend, dhe ja kam drejtuar në mënyrë specifike zoti Dumani me mirëbesimin e plot se të gjitha këto dokumenta dhe fakte nuk do të binin në vesh shurdhët, por do doja dija për cilin numër të gjelbër flet zoti Dumani, kur unë para mediave kam telefonuar të paktën 2 herë këtë numër të gjelbër dhe nuk funksiononte. Dhe as nuk kam marrë asnjë përgjigje. U tha nga zotria, me shumë respekt, se SPAK ka marrë kontakt me denoncuesit e partive politike, me kënd Partinë Demokratike në këtë rast, që është forca më e madhe opozitare në vend. Me cilin, që ta dinim, po do doja të kishte qenë këtu që në një farë mënyre të kishim, po ja u drejtoj Mund të flasim panelit në për lidhje shkak se nuk është. Jo, jo, po janë çështje konkrete këto. Me ata përfaqësues të cilët mund të përgjigjen, sepse është pak e vështirë edhe për ne që të dëgjojmë këto Unë e dhe respektoj s'kemi palën kohën tjetër e gjithë secilit në këtë panel dhe mendoj që koha e gjithëve ne është e vlefshme po një lloj. Me shumë kulturë, edukat, qytetari, qëndruam gjithë për dëgjuar njëri tjetrin, do doja që të kishin qëndruar dhe ata këtu. Pyetja ime është që u tha këtu se është marrë kontakt me partitë politike për denoncimet dhe janë bërë, u quajt sukses që janë vetëm 9 hetime proaktive të SPAK-ut për krime zgjedhore. Nëse ne mendojmë që në gjithë Republikën e Shqipërisë, në 12 qarqe, pas kanë qenë vetëm 9 rastet në të cilat kryesisht ka nisur hetimin prokuroria e posaçme, atëherë i bie që ne kemi standardet më të larta të demokracisë funksionale në Europë. Ndërkohë, nga selia qendrore e Partisë Demokratike për rreth 6 javë pas zgjedhjeve, janë denoncuar në mënyrë të përditshme me video pamje nga votimi në qarkun Elbasan, se si funksionon skema e trenit bullgar, se si persona të ndryshëm votojnë 3 deri në 4 herë, se si komisionerë që janë ngarkuar brenda Komisionit Qendror të Votimit në KQV për mirëmbajtjen e procesit, kthejnë kutitë përmbys, nxjerrin fletën e votuesit, e hapin për të verifikuar për të parë për kë ka votuar, e palosin e fusin brenda. Janë denoncuar me dhjetra pamje tjera filmike të përplasjeve me krimin e organizuar etj etj dhe ende nuk kemi as edhe një kontakt nga task forca e SPAK-ut dhe nuk kemi as edhe një reagim zyrtar. Po flasim për një task force apo po flasim për një institucion që kur ka rrjete sociale, faqe memesh apo portale që bëjnë denoncime ka reagim publik dhe kur denoncon partia më e madhe e opozitës me pamje, me video, me zë dhe me figurë raste të tilla të shkatërrimit të standardeve zgjedhore, nuk ka as edhe një reagim. Këto janë shqetësimet mia si përfaqësues i opozitës. Ndërkohë, gjatë gjithë kohës u fol për një punë të shkëlqyer të Policisë së Shtetit nga përfaqësuesi i Policisë së Shtetit. Është e shkruar dhe e dokumentuar dhe nga kryesuesi i misionit të vëzhguesve të OSBE-ODIHR-it, që në konfliktin fizik që ndodhi dhe verbal në Bashkinë e Vorës midis dy prej titullarëve shumë të rëndësishëm të Partisë Demokratike dhe disa pjesëtarëve me precedent penal që ishin aty si përfaqësues të mazhorancës, është thënë dhe nga vëzhguesit ndërkombëtarë që nuk arrinim të kuptonim arsyen se përse për rreth 2 orë Policia e Shtetit refuzonte të përgjigjej dhe të shkonte në vendngjarje. Ndërkohë që kur kjo ka ndodhur në Bashkinë Vorë, që është një nga 5 bashkitë e qarkut Tiranë, e mund ta imagjinoni se çfarë ka ndodhur me Policinë e Shtetit në qarqet e tjera të vendit? Unë nuk dua të zgjatem sepse do dua që t'i jap kohë edhe kolegut tim, Klevis Balliu, që të njëjtën situatë në datë 11 maj, ditën e zgjedhjeve, pasdite, ndërkohë që unë përplasesha apo kisha përmes edhe mediave, isha vënë në dijeni për një zyrë elektorale të padeklaruar, që ishte punë edhe e monitoruesve në terren të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve që duhet ta kishin raportuar, zoti Balliu bënte të njëjtën gjë në një zonë tjetër të kryeqytetit, në Astir, por ai do të flasë vetë. Ku ndërkohë denoncoi dhe kërkonte identifikimin e personave që kish kapur në zyrë të padeklaruar, policia thonte i kemi shpallur në kërkim dhe ndërkohë i gjetëm në KZAZ-n e Kasharit kur kemi shkuar të dy për të bërë mbikëqyrjen e procesit të votimit. Dhe policia i kishte në krah dhe nuk kishte asnjë reagim. Pra këto janë disa të vërteta të pakontestueshme dhe të pamohueshme, siç është që edhe kriteret e Kopenhagenit janë shkelur, paragrafi 7, 7, 7, 8 në këto zgjedhje për sa i përket lirisë së qytetarëve për të votuar në mënyrë të fshehtë, që me që u përmend raporti OSBE-ODIHR-it, apo qoftë liria e marrjes së informacionit përmes mediave për shkak të censurës që u bë disa mediumeve, siç ishte TikToku etj etj, që tash pas zgjedhjeve është hapur. Pra, unë e kuptoj rëndësinë e këtyre tryezave, më rikthyen pa diskutim në memorie periudhën kur kam shërbyer në Kuvendin e Shqipërisë, sepse prej 2 vitesh nuk shërbeva më, nga 2023 në 2025-ën, ku shpeshherë edhe për shkak të burokracisë edhe të institucioneve të ndryshme europiane, flasim për herë për checklista që duhen plotësuar, për raporte të mrekullueshme të përparimit të reformave në vendin tonë, por me sa duket nuk është e kot fakti që Parlamenti Evropian, Komisioni i Jashtëm i Parlamentit Evropian dhe Asambleja e Partisë Popullore Evropiane, që është grupi më i madh politik në Parlamentin Evropian, vendosën të sjellin dy misione të ndara faktmbledhëse në Shqipëri për të bërë kontrollin e realitetit në terren me raportet që shkojnë në këto institucione. Në datë 11 maj nuk është e alogjike fakti që një prej organizatave më të mëdha botërore të djathtës në fakt, IDC CDI-a, i konsideron zgjedhjet e mbajtura në Shqipëri farsë zgjedhore, të organizuara nga një shtet elektoral. Këto janë të shkruara të zezë mbi të bardhë. Jo më kot kanë reaguar me disa rezoluta Partia Popullore Europiane, Unioni Ndërkombëtar Demokrat etj etj, me drejt dikush që është oponenti ynë politik mund të thotë këto janë edhe organizata të afiliuara politikisht me të djathtën, por të gjitha këto janë të bazuara mbi dokumenta dhe prova, të cilat çdo ditë Partia Demokratike vijon. t'i pasqyrojë në media dhe po ja u them dhe një herë, nuk ka patur as qasjen më minimale të proaktivitetit nga ana e organit të akuzës, të paktën për të verifikuar ato pamje apo video apo dokumenta që ne i bëjmë publike, se mbase edhe nuk jemi ne në rregull, mbase nuk po themi ne të vërtetën. Këto do ishin në fakt disa pyetje që unë do doja t'ia shtroja me shumë politesë drejtuesit të Prokurorisë Posaçme në raport me këto zgjedhje, sepse më shumë se ne të gjithë, u përmend pak më parë edhe në tryezë, duke qenë se edhe në të gjitha sondazhet rezulton që organi i akuzës ka një besim dhe një nivel shumë të lartë besueshmërie edhe nga opinioni publik, do doja të dija se si e kanë justifikuar këtë pritshmëri të madhe të qytetarëve dhe cili është bilanci real real i Task Forcës së SPAK-ut që të mos konsiderohet më sukses edhe nga institucionet e ndryshme ndërkombëtare vetëm ngritja në vetvete e një task force, se nuk mund të jetë sukses që kemi ngritur një task force për hetimin e krimeve zgjedhore dhe parandalimin e tyre, se kjo fjalia është shumë e rëndësishme, por sukses do të ishte që këto të ishin eficiente, që të parandaloheshin ato dhjetra qindra raste që ne i denoncojmë çdo ditë të deformimit të vullnetit të qytetarëve, shantazhimit të qytetarëve, blerjes së votës, intimidimit etj etj. Shumë faleminderit.